Po ashtu në heshtje është lënë edhe një dilemë. A u ndan në fakt shqiptarët vetë me dëshirë, me vullnet nga perandoria otomane, a u ndan ata nga ajo që ne kemi mësuar si ismuri i Bosforit, apo si ajo forcë pushtuese që na mbajti 500 vite në robëri, apo në fakt ka qenë krejt e kundërta. Ne u ndam nga perandoria otomane vetëm pas luftave ballkanike, vetëm sepse fqinjet e shkatruan këtë perandori në Ballkan dhe nuk na lanë më mundësi të vazhdonim bashkëjetesën me të. Që bë nuk zhbëhet dot. Ne kemi ardhur si miq dhe si miq duam të mbetemi. Kjo varet nga qëndrimi juaj ndaj Shqipërisë. Fati i Shqipërisë është i lidhur përjetësisht me atë të Turqisë. Ne jemi si vëllezërit siamez, kurse muret njeri të shtin tjetri. Lere një rahat të smurin atje në Bosfor. Zotërin, ne nuk i fshejmë qëllimet tona. Ne zbëritëm në Durrës që të ngrejmë flamurin kombëtar e të shpallim më vetësinë e Shqipërisë. Unë kam përshtypjen që në Shqipëri ka pasur një keq kuptim të madh për sa i takon asaj që mund të quhet ndarja nga Turqia. Pavarësia nuk është shfaqur deri në nëntor të vitit 1912 në asnjë rast. Flitej autonomi, që bëj fjalë autonomi kulturore dhe lingvistike, gjuhësore, apo një qëndrim brenda Perëndimit Osmane. Kjo ndau, po themi, Abdyl Frashërin, që ishte deputet i parlamentit atëhershëm Osman, që kërkonte autonomi dhe krijimin e një vilayeti shqiptar me të tjerët. Për fatin ton të keq, dhe ne këtë do ta themi hapur dhe pa pasur ndonjë turp, ata që ishin për bashkim, për vazhdim Perëndimit Osmane, ishin shumë herë më tepër se sa ata që ishin rrymën autonomiste. Pra pyetja që shtrohet është: a e donin shqiptarët ndarjen nga Stambolli dhe më vetësinë e tyre? Apo ata vendosën të ndahen vetëm kur Turqia nuk i mbronte dot më? Dhe nëse e donin që më parë, pse as kur ndodhej në Bukuresht, pra 20 ditë para shpalljes së pavarësisë, Ismail Qemali nuk e kishte përmendur kurrë më parë termin pavarësi? Në disa gazeta të Bukureshtit, ai ka dhënë intervista, unë i kam zbuluar këto nëpërmjet kërkimeve në arkivin e Bibliotekës Akademisë Shkencave Rumune. Ata kanë gazeta ku Ismail Qemali ka dhënë intervista, këto ishin pa eksploruar dhe mua, si thosh, unë isha shumë kurioz të shikoja për të parë nëse ai ka folur për pavarësi në datën 5 nëntor 1912. Shiko se këtu flasim me data, këtu nuk flasim me javë, me muaj jo, po flasim me ditë. Pra në datën 5 nëntor, kur lufta ballkanike ende po zhvillohej, në këtë kohë Serbia ka pushtuar krejt vilajetin e Kosovës, qytetet kryesore, duke përfshirë dhe Prizrenin, dhe në këtë data 5 ose 6 nëntor, kur ai ka dhënë intervistat në Bukuresht, ai flet për autonomi. Ne duam autonominë. Pikërisht këto skena të tmerrshme të luftës ballkanike, e cila po sfiliste gjithnjë më shumë shqiptarët, janë fakti më i mirë që tregon se më shumë se një vullnet për t'u ndarë nga Turqia. Tek shqiptarët mbizotroi ideja e largimit nga një prind i fuqishëm, pra jo i urryer, që nuk i mbronte dot më. Ata nuk po ndaheshin nga një fuqi pushtuese, por nga një perandori që nuk i mbronte dot më nga coptimi i fqinjve të tyre ballkanik. Mos harrojmë se lufta ballkanike ishte një luftë që filloi në 8 tetor dhe mbaroi shumë shpejt, pas një muaji. Domethënë, ngjarjet ishin aq të shpejta dhe ishin marramëndse. Ti sot mund të ishe në Bukuresht, për shembull, por kur ti shkoje në Vjen, ishte pushtuar një qytet ose ishin pushtuar 2-3 qytete nga serbët. Njëkohësisht serbët po vinin drejt Durrësit. Një kolon prej 15.000 veta ishte nisur në datën 9 nëntor, po shkonte drejt Durrësit për të marrë portin e Durrësit. Pra gjendja ishte e tmerrshme dhe të gjithë ata që kishin një farë kuptimi, një farë ideje të situatave, e kuptonin që ka ardhur koha që ne të bëjmë një hap deciziv. Ky ishte evoluimi i idesë së Ismail Qemalit nga nisja nga Bukureshti, duhet theksuar që është 2 nëntori i 1912-s, e deri në arritjen e tij 26 nëntor. Gjatë këtyre 24 ditëve ose 26 ditëve, ka ndodhur shumë gjëra, nuk është e njëjta situatë.
Kështu që janë të dyja këto tendenca, këto prirje që e bën të mundur idenë e pavarësimit nga Turqia. Nuk është diçka që erdhi, për shembull, ishte menduar që është më parë dhe do ta bëjmë kështu, për shembull, do të veprojmë kështu. Ishte një gjë mjaft më dinamike. Kjo ide e një ndarje e padëshirë nga Turqia mund të hetohet edhe në fjalët e para të Ismail Qemalit pas shpalljes së pavarësisë. Ismail Qemali e hap fjalën e tij. Është proces verbali i botuar nga Lefnosi. Shqiptarët ndonse besnik për herë të mbretërisë otomane nuk e kanë harruar kur as gjuhën dhe kombësinë e tyre. Do të thënë, thelbi është dhe ky e pranon që ne kemi qenë besnik Perëndërisë Osmane. Në disa kujtimet e Ismail Qemalit, që i ka dhënë gazetës Christian Science Monitor, më vonë, më duket nga viti 1915, ai e thotë që unë isha njeriu që ka luftuar deri në fund për mbrojtjen e tërësisë të Turqisë, të Perëndërisë Osmane. Pra ai e thot fare hapur, nuk thot që unë desha shkatrimin e Perëndërisë Osmane që Shqipëria të shpallej e pavarur. Jo. Ai thot që unë desha që Perëndoria Otomane të ekzistojë, por të reformohet. Pra që shqiptarëve Pra, epopeja e Plakut të Vlorës nuk është përshkruar me shumë heroizëm për gjatë viteve. Ndjenjat e tij pro-turke janë anashkaluar. Po ashtu edhe ideja se nga Turqia u ndam vetëm atëherë kur lufta ballkanike na ndau fizikisht me të. Ideja e përgjithshme ishte kjo, që në momentin kur Turqia të mos jetë më në gjendje të na mbrojë, atëherë ne do të shpallim pavarësinë. Shqiptarët nuk u ndan nga Perëndëria Osmane. Perëndëria Osmane pushoi se ekzistuarin Ballkan. Shqiptarët rrezikonin o të pushoheshin nga fuqitë e mëdha, të krijonin një shtet tyre. Nuk është se bën një ndarje në Perëndërinë Osmane. Në momentin që Turqia rrezikonte të shpartallohej dhe të tërhiqej nga Ballkani, atëherë nuk kishte rrugë tjetër, është mjaft e logjikshme që duhej kërkuar pavarësia. Dhe në momentin kur Turqia të mos jetë më në gjendje të na mbrojë, atëherë ne do të shpallim pavarësinë. Shqiptarët nuk u ndan nga Perëndëria Osmane. Perëndëria Osmane pushoi se ekzistuarin Ballkan. Shqiptarët rrezikonin o të pushoheshin nga fuqitë e mëdha, të krijonin një shtet tyre. Nuk është se bën një ndarje në Perëndërinë Osmane. Në momentin që Turqia rrezikonte të shpartallohej dhe të tërhiqej nga Ballkani, atëherë nuk kishte rrugë tjetër, është mjaft e logjikshme që duhej kërkuar pavarësinë. Neslin baba,